Do t'jemi sot me një vajzë e cila bën bujë në çdo dalje të saj. Edhe pse kohëve të fundit e kemi parë të tërhequr nga ekrani, që pas eksperiencës së saj në xhing me Malin. Ama sa herë që ajo del, i thotë të gjitha. Për ju sot me ne Belinda Dragotit. Belin, mirë se erdhe. Mirë se të gjeta, dashur. Me sa unë di, ti je pak pjedashse, pra nuk të zalkoli shpejt apo jo. Ne kemi vendosur ta testojmë këtë gjë dhe për publikun. Unë të drejtoj nga një pyetje dhe nëse ti heziton të përgjigjesh, do të pish nga një shot. Loja e famshme me shot, sa do me thënë. Po, në të kundër do përgjigjesh. Je gati? Patjetër. Pyetja e parë, Belin. Në çfarë të botës do dëshiroje të jetoje? Në Spanjë. Në Spanjë. Më tërheq shumë energjia e Spanjës. Në gjitha qytetet që kam qenë atje, kam pat një tim pozitivitet, energji kudo, dhe që më përshtatet shumë, më kanë gjitur si vënë. Plus edhe format e tua ngjajnë pak si spanjollet, apo jo, kështu që... Pyetja e dytë, të pëlqen të dominosh, apo të nënshtrohesh? Të dominojmë. Të dominojmë. Pyetja e tretë, a ke bërë ndonjëherë në një gjë ilegale? Opa, shosi par. Si ishte? Nice. Are you okay? Po. Seriozisht po e bën këtë pyetje në çemë të parë. Në çemë të parë, duke qenë se unë vetë nuk e përballoj dot alkoolin, kështu që kam merak për ty. Çfarë të pëlqen të koleksionosh? Të koleksionoj? Lingerie. Do me thënë, shpia ime mund t'ishte shumë mirë një dyqan me lingerie dhe gjëra të tjera. Dhe gjëra të tjera, që ti po të shisje, ku që disa lek mund të bëjë, o? Po, jam e fiksuar, kam shumë që gjitha dizajnë dhe këto, dhe shumë shpejt mund t'kem dhe një linë time në bënë. Kjo po që është lajmë. Tjetra, kjo po që është një pytje në zetë. A ke trafuar ndë njëherë, Belind? Më duke shumë bugati. Në kisha dorën që i kisha këtu ata këthej, do më bashkohes. Hajtë se po të bashkohes, më gëzuar. Përgjigja, jo, nuk të rastoj. Unë nuk e din që ofë do bëjt Belinda ta, pa po unë në këto emision. Kush është pjesa e trupi që të pëlqen më shumë të vetja? Unë e di, ose e mendoj të paktën. Mund të them të pasme dhe pjesa e Belit, këto të dyja. Do pranoje një partner mediatik apo një jetë private? Se mos kesh një jetë private me një partner mediatik? Përgjigja e duhur. Mund kesh partner mediatik dhe mos ta bësh publike, apo jo? Se jo. I bukur dhe i varfër, apo i pasur edhe i shëmtuar, Belind? Ua, që arë zi? Tu me ndo mirë. I bukur dhe i varfër? Apo i pasur dhe i shëmtuar? Dhe i shëmtuar. Në sensë të tje bukur e vetë. Po trua, kam një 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 Jo, duhet dhe pak bukuria, unë e kam i qikë. Tja fusim të shotë si pra. Futja. I dyti është. Nuk të kam e rakun. Pyetja e radhës. Të ka ndodhur që kur je me dikë të ndërrosh për dikë tjetër? Jo. Jo, nuk po ka ndodhë se nëse do ndodhëte nuk do isha me personin që kam qenë në ato momentet. Shkonim të ka i që ndërrojmë. Nuk është asë pak e vështirë. Duke ndjekur ëndrat. Pika jo të më e fort, Belind. Dhe të lërsime. Është burimi në gjitha pikave të tjera të forta që mund të pasaj. Si binjak që je. Thuaj emrin e të dashurit aktual ekskluzivisht për ne. Fakti kryer kë. Po e kërkoni. Po. Ju doni, po më bën të pishot me zorë, do me thëmë. Po të bëjt tap. Cheers, hajde më bashko dhe ti me që ti s'ke pytja. Po të bëjt dhe më ca pytja në fund. Nuk e dipë se po e bëjt këtë gjë. Se të shke që nga ta rojsh me pytje. Kështu është kur të sumboj më shumë të zhduhet nësa duket. Qëfar do bëje për para? Për para mund të them gjëra që nuk do të cënonin moralin tim dhe e shoh më tepër si aset, ajo që aspirojnë më tepër si sa paraja në vetë vete mund të jetë një nivel jetese i caktuar që mua më përmbush
po jo diçka kaq kalimtare si paraja që vjen dhe ikën. A ke një shifër të caktuar që do të arrish në të ardhmen? Ajo që sa po thash paka shumë e hedh poshtë të pyetjen, pasi nuk është se kam një qëllim të caktuar në aspektin e shifrave, dua të arrij kaq ose aq, sesa e kam tek qëllimet e mia në karrierë, tek niveli i jetesës që mund të kem në një të ardhmen dhe tek pozicioni që unë shoh veten pas disa vitesh. Sesa te një shifër që siç mund ta marrësh nëse nuk di ta menaxhosh, të ikën ashtu siç erdhi apo jo. Shumë e vërtet. Belind, kriminal apo sportist? Sportist, sportist, kriminali. Çunta. Si përgjigjet Belinda xhelozisë së vajzave? Është diçka që normalisht e hasim shpesh, por mund të them që do vazhdoj të jap akoma material për të inspiruar dhe shpresoj që ta kalojnë këtë lloj gjendje sepse e them gjithmonë që xhelozi dhe ndjenja të tilla i kanë një femër që nuk është aty ku duhet me veten e saj. Në momentin që ti je plotësuar e formuar nuk e kot merresh me femrat e tjera dhe ti xhelozosh sepse je tek synimi jot, te rruga jote dhe nuk e krahason veten me persona të tjerë. E morët vesh vajza, xhelozia është sëmundje, është shpreha, kështu që të shkuara sepse Belindës nuk i intereson fare. Mu thash do të jap material akoma. Të inspirohet. Çfarë bën Belinda kur nxehet? A, vë baku në dojnë. Jam shumë kurioze. Belinda kur nxehet, bëhet e dhunshme. Pi një shotë. Jo, nuk po e pi se po e tregoj. Bëhet e dhunshme edhe flet pa krëndë. Se i herë edhe i lëndoj personat më shumë se që duhet se i prek aty ku i dhëmë. Nseder. Po që më vonë bëhem pishman. Ama ato momente, ato minuta të nervave bëhem djallë, nuk e rësojnë sytë dhe baroj. E imaginoni një ëngjël që të thetë në djallë. Shqyra ka dalë nami si ëngjël. Belind, jemi në dy pitet e fundit, kështu që ti s'ke pirë shumë. S'ka gjemi se i piu në fund, për unë një përgjigja. Pytja e para fundit, gjëja që nuk durohet fare. Monotonia. Nuk si binjak që është. Nuk tu ndryshime, herë pas herë, nëse s'mi mundësojnë rrethana dhe personat, i mundësoj unë vetë, kështu monotonia mua më mbytë. Edhe rutina e përsëritur gjithmonë. Pra Belinda është një tip aventuriere. Yes. Një shpirt i lirë. Of course. Dhe pyetja e fundit. A është Belinda tip hakmarrës? Besoj se e kuptuam tashmë. Unë do t'a pish sot si për qef, por po them që hakmarrja servirët si pjatë e fto. Apo ja, cheers! Ajë se po të shëqëroj dhe unë të. Nuk bëra ta për vete, nuk e di për ty, si ndjesh? Mbaroj intervista, unë ka ngellit dhe dy shoca, mund t'i pi para jush, dhe nuk kam bëra akoma ta. Po dhe i pish të dyja bashk? Mund t'i pi deri nesër dhe prapë, nuk të bëra. Ajse po e pi dhe unë këtë, po nuk e siguroj që nuk të bëhem taf. Belind, gëzuar, faleminderit shumë për intervistën. Gëzuar, ishte shumë e këndshme. U kënaqa shumë dhe shihemi në intervistë tjetër me Belindën.